Përshëndetje, Edi Rama. Selam po të bojmë prej këtij falumit këqyre mirë se kongën e Adem Jasharit na i nale, flamurin na i hjeke. Edhe jam çu në protestë që une si njeri edhe ata që kanë mu më këqyrë e që kanë mu më ngu, sivjet nuk kemi ardhë në pushime në Shqipni. Derisa ta kthen flamurin ku e ka venin të UÇK-së. Edhe kongën e Adem Jasharit, na kena mu la qëtu nëpër ujë t'Rekës, edhe ata që s'kanë ujë t'Rekës, sikur unë kanjëherë që s'kam, Kam me marrë një përkolicë traktorit, me qitë një plastiki, me mush me ujë edhe me bon si bazen, e nuk kena me ardhë në Shqipni me e dhonë pare juve që na keni hek flamurin. Këto harrone pikë se na nuk durojmë që ju me na llogarit si njerëz dytë, klasës dytë, na jem shqiptarë sikur ju, na nuk jem as të partë as dytë, po jem barabart me juve, edhe po të tham që krejt ata që kanë me ngu qëtë video, ju lutna që njeri gjallë sivjet mos me shku në deti, pa e kthy flamurin, pa kërku falje sinqerta, jo sikur dalapeja si dalin në televizor e thojnë, jo po unë kum kërku e jo anena, jo po të shanë thonë, je shka, je serbe, je gjak shkavi, mas dy ditë e kthehet, thët ju kërkoj falje, se ai e ka veç për, për interes. Ama pa kthy kongën e Adem Jasharit nëpër stadiumet gjithkund të Shqipërisë, Kosovës, ku ka shqiptar, pa kthy flamurin e UÇK-së gjithkund ku ka shqiptar, Unë për veti menoj kështu edhe ju baj thirrje gjithë atyne që mos me shku në deti sivjet, me bojkotu detin i pej t'parit e deri t'mramit. Mos me livrit, mos me livrit asnjë prej atushit. Këqyr shyqyr zotit ujë kena boll në tanë anët. E pashë një video dje në Amerikë atje, parada e shqiptarëve në Amerikë që është bo me flamura të UÇK-së midis New Yorkit, flamuri i UÇK-së me të madhe, a në Shqipni ndalohet, tash, bane men, ku kena mrri na, edhe Edi Ramë, mos gabo, mos gabo me kapërcy kufinin me dalë njena në Kosovë, se vallaj është marre për ty me ardhë e me na shit men e me na shit pordhë në Kosovë me thonë që, që unë e po ju du. Ti nuk e don kërkonin, ti e don veç vetin edhe ata hajnat e tu që ki rrethit, që në vitin 2025 hala Shqipnia ujë nuk ka me pi, a veni ma i pari në botë që ka ujë ma shumë ti, ndash deti, ndash lume, ndash ka dush, a ujë me pi nuk keni. Edhe vjen na shet neve men në Kosovë, thët ju jeni mrapa neve. Jo mër hajn, ti je mrapa neve. Se ti ma s'pari ujë s'ki as me pi as me la. Do të me shku në deti me shku me la, se s'ki tush ujë tushit me la. Shqipnia me gjithë ato rezerva t'ujit që i ka, pjesa ma madhe e Shqipnies e, e popullatës shkojnë blejnë ujë me kanta për me pi, se s'kanë ujë të pishëm në Shqipni. Edhe vjen e na shet pallavra neve, ja unë e du UÇK-në, ja unë e du Kosovën, ja unë e du. Të me pas dashtë Kosovën e UÇK-së, nuk na e kishe hek flamurin atje ke ngrej, njerëz të ke ngrej zhag nëpër në stadium ato, tu munu me hek flamurin ata që kanë pas majicat me flamur të UÇK-së me flamur kombëtar. Po le ato punë. Edhe një herë thirre, o në prekolicë traktorit ka me la, e nuk ka me shku në Shqipni, në deti. Edhe falë më më thonë, hajde nuk shkoj, le më me paret mija. Po falë më më thonë, hajde nuk ka me shku. Derisa nuk i ban qëto dy sene, unë për veti në deti në Shqipni nuk shkoj. Ju përshëndes, faleminderit shumë e mirëpafshim. Edi, Edi, qëre, uj po, plazh sa dush. Diell sa dush, qetësi sa dush, natyrë, mal, tana të mira. Pse me ardhën e me dhonë ty pare kot atje, edhe po na shoni, edhe po na ofendoni, edhe po na hekni flamurin, edhe po na me ardhë atje me dhonë juve lek, a jem qaq budall po na nxini një vend? Veç këqyre mirë vjen këtu, komunikon edhe me zhoba. Ngo, ngo mirë. Që kështu Ngo një zhobat, qysh, qysh folin me deputetin, zhobat. Ja, Romë që sivjet ta kena tho, t'i kena lon ato bizniset e tua në gjynë s'kan me t'hesë mo. Nuk ka njeri që vjen, më ngu mu, asnjë nuk shkon në deti. Krejt qështu në lumë rrini. Plazh po, zall po, tana të mirat po. Lepra, dhelpna, arusha, tana të mirat, natyrës, qetësi, qetësi e madhe, Që sa i thojnë pushim, nuk e di unë çka është pushimi ma i mirë se qekë. Midis malit, midis natyrës, midis krejt, tana të mirat, bukuri e rrallë natyrore, me ardhë atje me djegë në dilli, plus me të pagu ty, ja, qëto nuk po muj me pranu. Edhe Këtë punë mo u kry kjo. Veç banja, banja një video që ashtu si lëvërërët, plazhës, kada kadale, në ta shohin, në ta shohin çfarë farë bukurie natyrore. Si me konë midis Tajlandës. Edhe ka plazha pak, kallxoja zallin pak, Se nuk besojnë që ka zallë shqiptar këtu, nuk besojnë që ka plazh për 300 vetë këtu që. Veç në vikendicë mungon, pa ato e bona me druna kështu në mal. Ai që nuk din not, hin këtu në ujë mahet për druna ato, edhe pa kurrfarë probleme, as nuk tutet që mytet atë po të marrin valta, jo ujë, jo bërllogi, qetë po, pastër po, tana të mirat. Nuk e di çka, çka lypni ma shumë ju. Veç kqyrni bukuri, që valla bila edhe në xhenet, nuk e di a muni me pas kësi farë veni kështu kaq bukur. Nejse njerë po ju përshëndes, e shihëm e mos harroni me bo subscribe në kanalin tem për video tjera.